28 nëntori, dita e flamurit, edhe java alfabetit. Naim Abazi, Naim Abazi, Naim Abazi. Le se kemi problem Lipjan. Ku je more ti? A je si je, që tash të kallzoj. Çfarë problemi keni Lipjan? Ishin prom kthjellët ish kon havoja. Po. Ishin bo yzit varg. Po. U të që në katastrofë me sot thash, lene se janë ko volle se Naimi e ka ditëlindjen edhe një javë. Ku je more ti? Që të 100 thirrje pas na posë Naim. A po, a, Po. Që një javë ditë s'tum pa, thirr, thirr, thirr bat java. Kërkoj falje se nuk kum pos valë, jem konë katun aty. Pse s'keni valë atje hiç a çka? Po në Mireni jem katun tem, Naim, aty s'ka valë, aty bataria dhe atë s'taman. Edhe bataria s'taman, a? Katun mo, Sa s'keni rrymë hiç a? Rrymën jo, Naim isholla ullën në nreqin, një herë se tani rrymën. Sa na vjen rryma? Po, se s'kan me shka i bin banderat. Na sa u bin edhe në antenë, s'dihet. Një herë na vyn ullën me nreq, A, ullën. banderat, rrymën, tani vjen te e di që katunin tonë. E kur u zbulu kjo? Mirena u zbulu, një herë shumore e ka gjetë, po e ka hongër ukja shumore, s'ka mujt me lajmëru. Tani KFOR-i mas lufte na ka zbulu pak. Po, veç KFOR-i? Po, veç KFOR-i, Te po. atëherë çka keni bo? Te atëherë na jem, qashtu akrabojemi me gjallë, me gjamë, me bujqësi, me sen. Nërmje veti atë. Po. Pash zotin, Edhe, unë e këta pet pesho, dikon ty s'm po të shoh kurr. Pse ku e peti ato? I shkon në emergjencë, sa kesh me marrë një shpresë, një vaksinë diçka, një Një vaksinë diçka. shpresë, një vaksinë. Ku është more? Miria, edhe më erdhi nati pasha Zotin. Thash Pse? ti burri një mjek e ki, thash po shkon po merr te doktor të huj një kësia. Allah bërë e marre për ty pasha Zotin. Pse? Doktor. Mjek me profesione, me çu gru me t'i dhon kësia që tërkosh maj nati akoma. Unë jam doktor me i kallzu çka me marr, që shërohet e kështu, në aksionet i jap tjetër kush. Kaka. A hupi nati, a hup xhelozia, s'ka met kur gjë. Ej, a di kush, a di Pse? që na në katun? Ha. Në katun, a s'ke mjek as hiç. Njoni veç ushtrinë e ka të kryer në këtë granimi tonë i jep një kësia si çojmë te mjeki. Nona jem, Po? a de ka shku kur se ka shklu mjekit kukën me hojep ma. E qysh e Baba ja ka pas puni bire që te mjeki, Po? që të dvugël sa më dhon shpricat, krejt për çatu i ka kryer na jem. Po qa- Tana! Tana. qa se ti marrë edhe unë. Ja. A po thua dhe t'ja ke punë e bjerë Edhe unë e Aj me E disa që ky vetë mjek. Ky, qëre, ky e që ta s'ti pas ka thonë një kësia ta plok tash i dridhen durë se një qillën për atë birën. Që tash të dirën, rrit e birën men, tu plok të rrit. Ha? Tu rrit se sun, për i mesun e qillën. Po tash Se cilën... unë e të moj men, kur e ko ma i ri për bire gjithë punës, është ishe E penit. cilën tash a temën ato? Jo, jo, tash, që tu këki me dhonë një kësia te. Vëlloj nonës të mo deka, shku për qatë bire edhe për një kësia kur është mujtje, për qatë bire në funksion, për qatë bire kemi bo operacion, për qatë bire tani atë e kana kry. Po, a? Edhe shkoj e ngrota, E, haj. Qa me bo? A nuk i qojshit të doktori? Kur vëlloj se këna quhish? Do më thonë, Qaj ma i mes mi kështë pikatunit, një ako ma i vjetër pak, theshin e ka kry ushtrin, qani merë një kësia taj, qaj në epe një kësia të ai dhe na nxjerr ratë. dhom, ai jep injeksione, ai bën Krejt qenë e ka operacion, kry ai pas krejt. të zotë. Vica ka pas ushtrin e kryne. A po, a? Po. Allah ile golf, a po punon? O më knaqin ajem. Ha. Pasha zotin, ma shumë po më hargja ullë sa naft. Hiq bes më hargja. Që? Jo. Se që shkesha, për një me, era të me vike lora ka era sët. Ma shumë vaj, ma shumë Ma shumë ulje, a? ulle, dhe të vinë Prishtinë 4 litra me hargja ulle. Po, a? E për naftë s'pe kam Çka po gole. bën, qysh, pja... A, për naftë kam kallaj, gotë dësh më najem. Qa? Te nuk e dini jo që shkon se ke restrajt, a keni marut edhe do të me zgjedh cëlla është tankështella, që shqip i thojnë pumpë. Po? Pumpën ma të mirë të benzinit se ky i thet derivate me shkull. Se pun prishtet kjere. A dis që qysh jetoj me golf temin? Ha? Që to McDonald's-a këtu s'ka, po s'pja përmeni janë me këtyre tjera me bo reklam, na Fast Po, food, e fast kështu. food shpejt që i bojnë po frita, po mesa, çdo të dritë ditë do të më nrru vajin, ata i Po? nyrën, zejtinin. Ha? Unë e shkoj t'ja viti vuzin. Tup! Tham, që te baba që soni gjujnë në rek, pi komuna më ka qu. Ha. Ti mushi 200 kila në em, veç e kulloj mirë me një perde, qes? Ha? 20 litra naftë edhe për 2 vjet golfin kur se noli. A po ta djeg? A dhe po nxena A po nxena? Ko. Ha. Kur se shymi? Si të ftofet motë na ketë familja në golf dysh. Ton ditë që atë ditë e bojmë. A po, a? A po, pasha zotit. Po, Pas keme shporet king të po më duket me. Golf dyshin nxen, kush ka pas golf dysh e din sa nxen golf dyshi. E, kështu. Kë si gra? A ka, jo, në si grahi. Po pe din ti që si gra. A ka A, kë, a? shpresë? A? A ka shpresë dikush me hyp në atë golf dysh? A, na e ke pasha gjetë zotin. Ne i farë në usja, ne i farë. Valla, kom gjetë një, kom nu dhomën kësmet. Ha. Edhe në kofë kësmet, qo kësmet, ka me ullë në golf dysh nej. Ja. Po, pasha zotin. Se ullën golf dysh. Meri e mo, kom farë. gjetë, jëm diçka, po këshyra me farë qike, jëm dasharu me një farë femne. Jenë nxeja? Veç është, jo, më nxej halo. S'pe di sigur, s'po gut në njëherë. Se më bje më ftof. Po do më bje më ftof shumë herë, po tani prishëm. Edhe? E e kënë me nëzje me ftof 2-3 herë e zvynë mo. Ani, a është e bukur? Ajo është shumë e bukur, Naim. Kontrast me mu ka kilometra. Po, a? Po, do me sfidu veten. Me rreziku, bre. Unë e di që i dështun jam, i dështun edhe kam le. Përgjigjen e di që ju, 100%. Njeri kur e di përgjigjen, ti me psikologji e din. Po, dhe. Nuk shqetësohet se pajtohet edhe me fatin. S'ka çka hup. S'ka çka hup, Me i hup se provu, jo. hajt. Thash ti shpalli fejes, Naim. Ani shumë O mirë. bon, s'o bon. Ani, Fakti më i madh që po më shtyn, me sfidu veten, Aha. ma me, janë një tri fjalë popullore me ri thojnë. ha, Edhe janë shumë faktike. ha, Kurr mos thuj kurr. ha, I keqe me na fok. ha. Edhe kja edhe budalla ka na fok që të lidhet, po. Edhe, edhe kur po e bëj men, a di? Çifti Naimit, me kanë martu çfarë kontrasti, tham që se provoj edhe unë e brebu. Që tash e publika ti analizën e vetë, shumë i ngjatë, edhe shmajt. Me s'ko është ashtu që po tham unë, apet lenën tonën. Po, a? Kë mes me pas provu ti fatin, së dishe më në e fashtë tamaviqe që kështu. Po e ke provu, ta ka lidhë një edhe. A u lidh? Ja, ja, se shumë bukur. E, mirë. Veç një të keqe, keni që fomën, tepër bë keni Cilën fomë. fomë? Tepër keni jeni të popularizun. Jeti, jeti, që shka më thamë, Ti unë dush me, po dush me kujnë kujdesshëm për me qeni famshëm, dush me mbajt famën, mu kujdes, ajo A po tutet- kultivohet, e ushqehet, e mbahet, e... Çfarë shka po të them? Ha? Naim. Me koj fan shumë ish keq. Unë pak kum nis më popularizu dhe ish shumë keq shtiri Ha. me jetu. Ti a di çfarë jetë të mirë kam unë bre. Ha, Ti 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 marrën bre, mulën emision atje. Mule atje, s'guza me dal qysh ki qef. Pi shtëpis me dal me ble buk. Nal një foto me ria syt palat keshin krejt. Shkruaj për to. Merre me men me dalë në parkun e. Po, po, Naimin golf dësh me hyp e keshin. Që unë që e përmen e parkin. Unë e me do shitash, jetoj si bek, dal në dytë notës në park që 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 shtrina. Edhe s'manin heq jetoj shlirë. Para mendoj me, me dal me ria në dytë notës në park me të shtrina atje shka e gjonë. Ditën me dal edhe shka bojnë portalet të shkru. Po me dal natën, ta grabite Naim së kur do kothin atë së në gjonë kurrë. e për fomë, ti e ke kry punën e fomës. Jo, duhet mu kujdes, pse e kam kry. Ja, kur, pa po tu të shpët dje foma. Jo. Ja, valloj, sa ta A kishte ta, sa ta kishte ta rushen ka shmojt kur mos të tut. Cilën aru? E që që ton. E ke lidh nyje ti Naim. Ha, Zotë na rujt, ke edhe me të lonë ty krejt që tash, mundo. Me dal ti lyps rrugëve, apet kanë me thonë, u, që ky burri miri sa kon. Ty s'dje foma kur. Po ti ke bo kontribut edhe mas vdekjes tone. Ha. Edhe 100 vjet mos të vdesni ju, kur të vdesni? Mos u gutni, kada kada keni vak. që tot, ka vak. Po vak, edhe mas 100 vjetë ju foma s'ju bjen në krahtonin. Sepse ata të rritë hinë, ku më ditë farë kulera vjen, farë asodi vjen, thët, a këqyrën për çfarë asodi a konë para në video të vjetra kur të hinë, hup, I te dalon. miri janë ngulen, valla pas ka pos femra të bukra. Tash hinë e lypin biografin. Po të këqyrën me Po shka... qa je lodh me menu deri në këtë pikë? Je tash të kallzoj, kur të këqyrin, pas ka knu valla, hajde këqyrin, ma ka e martune, po, kur të këqyrin, thënë, po, valla, ka ako, me kanë bre, me qatë qyqanin. Ti apet nuk i bje foma, edhe 400 vjetë unë të garantoj që s'ku me tra foma ne. A pëse që ti në konkurrencë të budallakive je i pari, nuk? Ja, po, s'ma huq për këta, për A këta jam i, s'ma huq për ata? për këta jam i mirë, edhe ma i men shumë. A po, a? Po, valla. A man men shumë, a? Krejt i moj men, a im. Qka man men? Unë nuk i shkruj. A nuk i shkruan? Ja, asë nuk i shkruj. E pse nuk i shkruan? Se s'i shkruj. E ti e shkruan. Valla unë i shkruaj Po e gjithë. di se thojnë budolla shkruni mes mi ma men. Tu, a, po shkoj shpjelu edhe ma shumë që e kom te, shpjelu që ka pak, po qërë, nëse, najherë, nuk ban telefon.